pagë minimale 300 euro heqet të kufizimit për 15 vjet për pensionet kontribut dhënëse, kurse deri në vitin 2023 nuk do të ketë ndihma sociale apo pensione në 300 euro. Kështu ka premtuar në PEJ kandidati për kryeministër nga Lidhja Demokratike e Kosovës Avdulla Hoti. Nuk jemi të përkohshëm. Nuk jemi një parti me pa vizion. Nuk jemi parti që mbrojmë kauza fiktive, kauza të paqene, kauza të rajshme. Nuk jemi parti që punojmë për një person të vetëm. Nuk jemi parti që i nënshtrohemi një personit të vetëm. Po i nënshtrohemi vetëm shtetit shtetë, ligjit ligjë. Si pas Hotit, LDK-ja i ka të hapura të gjitha dyert në Shëba, Evropë dhe kudo në botë.